Partia Demokratike dhe Alanca për Shqipërinë Madhështore zhvilluan një takim të madh elektoral në Sarandë, ku prezantuan kandidatët për deputet të qarkut të Vlorës. Të pranishëm demokrat dhe përfaqësues të opozitës nga Saranda, Konispoli dhe Delvina, lideri demokrat Sali Berisha shoqëroi në këtë takim elektoral nga drejtuesi politik i Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës Bujar Leskaj. Për krah kandidatëve për deputet, lideri demokrat Berisha teksa vlerësoi Sarandën si qytetin e mundësive për shkak të potencialeve të mëdha turistike, por që sipas tij aktualisht është qyteti i mjerimit. Berisha tha se programi i Partisë Demokratike bazohet në 2 parime, ndërsa ftoi qytetarët e Sarandës që këtë program ta shikojnë si një projekt për çdo shqiptar. Parat shqiptarëve, parat qytetarëve. E dyta, një mundësi e re për çdo shqiptar. Ndaj dhe ftoj qytetarët e mençur të Sarandës dhe të mbarë Shqipërisë të mos e gjykojnë si një projekt partijak, të mos e gjykojnë si një projekt politik, por ta shohin konkretisht si një projekt për çdo shqiptar. Po, ne kemi premtuar, ne nuk mund të pranojmë këtë poshtrim që u bëret pensionistëve tanë. Jo, këtë shkjerëzi ndaj tyre. Pati 8 miliard euro në janar të këtij viti Edi Rama në Tovolin. 8 miliard euro. Dhe pati pashpirtësinë të lërë për 760.000 pensionistë, gjithsejt 16 milion euro. A kishte gjë me të turpshme? Kishim çuar ligjin në parlament të vendosim minimumin jetik 200 euro. Kjo tha të çon në humner. Po çfarë humnere të çon kjo? Po në çfarë humnere ra Malizi që gjatë kohës që ti rrite pensionet nga 143.000 në 173.000, i rriti nga 138.000 në 450.000. Cila është humnera? Lideri demokrat Sali Berisha dha edhe një mesazh të qartë për banorët e Sarandës, teksa tha se Shqipëria pa të rinj largohet nga ëndra e saj dhe se ëndra e shqiptarëve duhet të ndërtohet në Shqipëri. Është dita që ne ndahemi me një të keqe e cila po e shkreton Shqipërinë, e cila po i vret ëndrën këtij kombi. Por Shqipëria pa ëndër nuk ka të ardhme. Ëndra e Shqipërisë janë të rritë, është tek të rritë. Ndaj dhe me 11 maj të votojmë të gjithë për ëndrën shqiptare, për ëndrën e Sarandës, për Sarandën madhështore, për Shqipërinë madhështore. Rrofshi ju, rrof Shqipëria.